Fundi I vitit 2019 e gjeti Kosovën me një skenë ndryshe politike nga e kaluara. Lëvizja vetëvendosje doli e parë në zgjedhjet parlamentare të parakoshme të 6 shtetorit, të katërtat me radhë, që kur Kosova shpalli pavarësinë e saj në shkurt të vitit 2008. Që pas zgjedhjeve ajo hapi negociatat me lidhjen demokratike të Kosovës për themelimin e institucioneve të reja. Me 26 dhjetor, Parlamenti I ri u mblodh për herë të parë dhe ndryshe nga shpritej në postin e kryetarit u zgjodh Glauko Njufsa nga Lëvizja Vetëvendosje. Konstatoj që për kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës, mënyrë të suksesshme zgjidhet deputeti Glauko Njufsa. Që nga përfundimi e zgjedhjeve parakoshme të 6 shtetorit në negociatat për bashkëqeverisje ndërmjet Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës që dalën të parat, është thënë se posti I kryetarit të parlamentit do të takojë Lidhjes Demokratike. Të dyja partitë kishin shkëmbyer oferta dhe kundëroferta për themelimin e institucioneve ku moll sherrë ishte shfaqur posti I presidentit që në Lidhja Demokratike e Kosovës kërkon të takojë asaj në vitin 2021. Pika e parë. Dihet që Lëvizja Vetëvendosje si parti e parë I takon kryetari I kuvendit dhe nënkryetari I parë. LDK-s I takon nënkryetari I dytë. Le ta bëjmë rokadën midis krye parlamentarit dhe nënkryetarit të dytë të kuvendit. Krye parlamentarin e merr LDK, ndërka që nënkryetarin e dytë vetë vendosi. Pika e dytë, çështjen e presidentit më së miri e lëm për më vonë. Mirë po, nëse LDK insiston që ne pa tjetër ta bëjmë premtimin për nominimin nga LDK, atëherë neve duhet të nashtohet tash një ministri. Ministria e Punëve Brendshme, e cila ka rëndësi jetike për luftimin e krimit dhe të korrupsionit. Lidha demokratike e Kosovës është ndakorduar që qeveria të ndahet proporcionalisht 5 ministri për LDK-n dhe 5 për vetëvendosjen. Jemi pajtuar po ashtu që zëvendës në vërtet kryeministri dhe një zëvendës kryeministri të takojë Lëvizjes Vetëvendosje, ndërka që zëvendës kryeministri I parë dhe kryetari I kuvendit të takojë Lidhës Demokratike të Kosovës. LDK propozon kandidatin për president, I cili plotëson gjitha kushtet dhe gjitha kriteret kushtetuese dhe ne mbesim pas asaj që pas zgjedhjes presidentit, I cili do të përkrahet nga Lëvizja Vetëvendosje, Lëvizjes Vetëvendosje të ipet, ose Lëvizja Vetëvendosje të merë një ministri nga LDK-ja. Lëvizja Vetëvendosje shpreson të rifiloj negociatat me Lidhjen Demokratike gjatë muajt janar, por zhvillimet e fundit kanë lënë shumë pikpyetje rreth këtyre negociatave. Kosova ka përvojë të proceseve të gjata të negocimit koalicioneve qeverise. Pas zgjedhjeve të vitit 2014 ishin dashur 6 muaj për të gjetur një zgjidhje. Vëzhguesi ndërkaqëson se vendi aktualisht ndodhet në periudhë kur duhet përshpejtuar proceset për të shmangur zgjatjen e boshllëkut institucional apo edhe për të shmangur mundësitë që vendi të shkojë në zgjedhje në vend që të gjejë një zgjidhje. Zgjedhjet e parakoshme pasuan dorëheqjen e kryeministit Ramush Haradina, I cili në 19 korrik u thirrën në Hagë për të marrë në pyetjen e prokurorinë e posaçme që trajton pretendimet për krime të luftës dhe të pasluftës në Kosovë. Kam dhënë ndërheqje parevokueshme prej funksionit kryetarit të qeverisë. Pra nga ky moment jemi ndërheqje si qeveri. Arsyeja është se jam ftu që të intervistohem si dëshuar nga dhomat e posaçme, pra që ka të specializume. Ai u paraqit në prokurori me 24 korrik dhe shfrytëzoi të drejtën e tij për të mbrojtur në heshtje. Tëtë jam paracit si I dyshuar për me kryo obligimin ligjor në bas të një fteshe të prokurisë speciale të domave të posaqme. Kom pranu e kshidhen ligjore, pra që mos me u përgjish fare në pytje. Me këte obligimet e mija, kam kryo obligimet dhe I gjukatës, bas të ligjit për domave të posaqme. Obligime tjera nuk kam, edhe kjo është të tëra që mujmë të thonë sot. Po të një të ndit në Hagu paraqit edhe ish kryetari I Parlamentit të Kosovës Jakup Krasniqi. Ne kemi një obligim që kemi pas që tham një ligjor, besoj që kemi detyra dhe obligimet që kemi, konform ligjeve që janë në fuqi.
Mbi 200 ish pjesëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës janë marrë në pyetje që nga fillimi i vitit 2019. Intervistimet filluan me 14 janar, kur ati u paraqit Rustem Mustafa, i njohur me emrin e luftës si Komandant Remi, që drejton të zonën operative të Lapit, një rajon në veri të Prishtinës gjatë luftës në Kosovë. Vetëm se do të përgjigjem gjitha pyetjeve që prokurori shtan, lidhën me personin tem për ngjarje që po ka pretendime. Më 10 dhjetor, ati u paraqit edhe Kadri Veseli, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Me asnjë gjë nuk ndroi asnjë pjesë të asaj jetës ime krenare. Historia e ushtrisë lirimtare të Kosovës është historia e së drejtës së popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Në fillim të muajit gusht të vitit 2015, Parlamenti i Kosovës miratoi me shumicë votash ligjin për gjykatën e posaçme, që me emrat dhomat e specializuara veprojnë në Hagë në ligjet të Kosovës dhe me prokurorë gjykatës ndërkombëtar. Ideja për themelimin e saj pasoi hetimit të pretendimeve të dërguarit të Këshillit të Evropës Dik Marti për trafikim organesh në Kosovë, përkatësisht përfshirjen disa prej ish drejtuesve të ushtrisë lirimtare të Kosovës në krimet të luftës. Hetimet kishin nxitur reagime e proteste në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e forcave serbe gjatë luftës e viteve 98-99 që mori fund me ndryshimin e NATO-s 20 vjet më parë. Ndonëse thirrja e ish-kryeministit Ramush Haradinaj për të paraqitur në Hagu morë si shkas për të quar vendin e zgjedhjeve të parakoshme, mundësia e organizimit të zgjedhjeve të tilla ishte previuar edhe më herët në marrëdhënie ndërmjet partnerëve të koalicionit të qeverisës. Në vjeshtjen e vitit 2018, qeveria e Kosovës u vendosi tarifa mallrave nga Serbia në një përgjigje së qyta ndaj qasjes së Beogradit ndaj shtetësisë së Kosovës. Beogradi e kurzoi vazhdimin e bisedimeve me heqjen e tarifave dhe kjo çoi në bllokimin e plotë të procesit. Fillimi i vitit e gjeti Kosovën në trysnin diplomatike për të pezulluar tarifat, por kryeministja Haradinaj u rezistoi atyre trysnive. Kjo bëri që të ftohen edhe marrëdhënie ndërmjet partnerëve të koalicionit qeverisës edhe për shkak të drojës, siç e thënë, kjo mund të çojë në prishjen e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Leadëve të saj dhe posaçërisht në dëmtimin e marrëdhënieve të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me 30 prill në Berlin, kancelaria gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron mblodhen udhëhecit e Ballkanit perëndimor për diskutuar të ardhmen e tyre evropiane. Ndikimet të jashtme në rajon, por në qendër të diskutimeve, ishte çështja e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por as aty nuk pati ndonjë përparim. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha atë botë se bisedimet duhet të jenë të pakushzuara, ndërsa analizoi se nuk mund të ketë zgjidhje pa përfshirjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kam theksuar në takim se roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të arrihet një proces i suksesshëm i dialogut, negociatave dhe marrëveshjes eventuale historike për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë duhet të jetë mbështetja e fuqishme dhe zotimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E theksoj një herë, mundësia me mirë është që të respektohet substanca dhe korniza e letrës e presidentit Trump për arritjen e marrëveshjes në mes të Kosovës dhe Serbisë. Presidenti serb Aleksandar Vučić e vlerësoi takimin e Berlinit të rënd për shkak të siguria qëndrimeve shumë të ashpra të Prishtinës, ndërsa riktheksoi se heqja e tarifave ndaj mallrave serbe është e domosdoshme për rifillimin e bisedimeve. Kancelaria gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron thanë se takimi organizuar për tyre nuk ka të bëjë me marrje vendimesh. Asnjë marrëveshje nuk mund të bëhet në kurrizje të tjerëve, të cilët pastaj duhet të bartin pasojat, tha kancelaria Merkel. Nuk kemi synim të japim recetën e zgjidhjes për Beogradin dhe Prishtinën, duam të shohim të gjitha mundësitë, të zbusim debatet dhe të përparojmë pa tabu dhe parritjen e tensionit në rajon, sepse duam që të dyja palët të rifillojnë bisedimet, tha presidenti Macron. Deklaratat e dy zyrtarëve të lartë që në komentuar si shenjë qartë e kundërvenjes dhe ideve për prekjen e kufive që u hodhën verën e vitit 2018 duke nxitur ndarjen në skenën ndërkombëtare, por edhe në Serbi, në Kosovë. Pak ditë më vonë, kryeministri i Kosovës tha se shumë e rëndësi që shefi i politikës jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini nuk ka nënduar më procesin e bisedimeve. Mogherini tha në Tiranë, hekni taksën që ja ndaj Kosovën, më njëherë. A i ra ashtu. Si ta hekni thajë taksën, unë thiri takimin. A përkthehet kështu? Unë veç hekni taksën, unë më njëherë ja ndaj Kosovën. Shqyqër Zotit, kem qilu da në vend që i kem lexu këto projekte me kohë, nuk e këtë taksa, Mogherini e ka kry mandatin e vetë. Zoti Haradinaj nguli këm se tarifat mund të hiqen vetëm pas njohjes së ndërsjellë me Serbinë dhe qëndrimet e pandryshuara të palëve bën që të dështojnë planet për një takim të ri në Paris të organizuar nga kancelaria Merkel dhe presidenti Macron.
A i shkëmbeju kritika në distancë dhe me kryeministin shqiptar Edi Rama, si dhe me presidentin Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarin e parlamentit Kadri Veseli, rreth qëndrimeve të tyre ndaj tarifave ndaj mallrave serbe. Zoti Veseli tha në intervistë me Zërin Amerikës në muajin korrik se tarifa ishte kundër reagim ndaj politikës së Serbisë, por nuk mund të përdoret si përgjigje dhe komunikim me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne kemi koalicion, por kemi edhe dallimet tona konceptuale, në cilat në formën si e shoh unë çështjen e tarifës dhe çështjen e dialogut. Ka një pragmatizëm që cilon në mbroj interesin tim, duke mos lejuar asnjëherë që komunikimi me Serbi, formën që ne komunikojmë me Serbi të bartet një treqëm edhe me Sheboan dhe Bashkimin Evropian. Ky u dallimi mes me dhe kryeministit Haradina, i cili duhet ta bëjë këtë dallim. Kur flas për Serbin, edhe 1% ja bëj taksën. Por kur flasim me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, ne duhet jemi pragmatik. Ju duhet jemi pak më të mençur. Kjo është ajo çështja e cila dallon. Në fund të muajit gusht dhe në fillim të shtatorit, Shtetet e Bashkuara emëruan dy të dërguar për çështjet në Evropën Jugërindore. Zëvendësim sekretari i Shtetit Matthew Palmer u emërua i dërguari posaçëm për Ballkanin, ndërsa ambasadori amerikan në Berlin Richard Grenell u emërua i dërguari presidentit Donald Trump për bisedimet e paqes midis Kosovës dhe Serbisë. Të dy vizituan rajonin në përpjekje për të rifiluar bisedimet e ngjecura dhe për të nxitur arritjen e marrëveshjes normalizimi ndërmjet Kosovës dhe Serbisë sa më parë që është e mundur. As early as possible, right? We feel a sense of urgency that every day. Sa më shpejt që është e mundur, po e ndjejmë nevojën e urgjencës, se çdo ditë që kalon pa ndonjë zgjidhje është ditë e humbur. Zhbllokimi i potencialit të plotë të dy vendeve kërkon normalizim, kërkon pajtim. Pra po, ne ndjejmë nevojën e urgjencës. Nuk do të flas për ndonjë afat kohor përveç që asaj që ne kishim dashur që gjërat të lëvizin përpara shpejt me nxitim, duke pasur parasysh që diçka e rëndësishme duhet të arrijë, tha zoti Palmer, duke nënvizuar punën që aktualisht po e bën sipërfaqësuesi posaçëm. Çështja e tarifave ishte pjesë e debateve dhe para për dhe gjatë fushatës për zgjedhjet e 6 shtatorit, gjatë cilave pikpamjet ishin nga më të ndryshmet. Me 12 qershor në Kosovë organizohen një pritje për heronjë për ish presidentin amerikan Bill Clinton dhe ish sekretarin amerikan të Shtetit Madeleine Albright në një ceremoni për shënimin e përvjetorit të përfundimit të luftës së Kosovës me ndërhyrjen e NATO-s, që u dha fund mizerive të forcave serbe 20 vjet më parë. Kam një fotografi në zyrën time në New York dhe është një fotografi në Prishtinë pas fundit të konfliktit, ku janë sekretarja Albright, generali Clark, Tony Blair dhe unë. Çdo ditë që qëndroj në atë zyrë, shikoj atë fotografi për t'ia kujtuar vetës se çka ka qenë qëllimi kryesor që ka arsyetuar përdorimin e forcës. Më kujtohen fytyrat e shtetarëve kur i takova këtu para 20 vitesh. Në një shkollë në Ferizaja të ditë thash diçka që dëshiroj të them edhe sot. 78 ditë të sulme vajrore nga NATO-ja mund të kenë fituar këtë luftë, por vetëm shtetarët që ishin në gjimnaz atë ditë dhe shtetarët tjetër Kosovës mund të fitojnë paqen. 20 vite më vonë mendoj se keni bërë punë të mrekullueshme të arritjes së paqes dhe e di se në kohët e paqes më rëndësishme është të shihet se çka do të bëhet më tutje, tha presidenti Clinton. Në qendër të Prishtinës u zbulua dhe busti zonjës Solbright. I am deeply honored to be here and I have to often say people... Jam thellësisht e nderuar që jam këtu. Shpesh njerëzit më pyesin se cila është gjëja që më bën më së shumti krenare me veten nga të gjitha gjërat që kam bërë. Dhe unë gjithmonë them Kosova, sepse ne pa të mundësin të sigurohemi që njerëzit në Kosovë do të jetojnë në paqe. Por përvjetori ndërhyrjes së NATO-s përjetohet ndryshe nga serbët dhe nga Beogradi. Dy zyrtarë të qeverisë së Kosovës nga radhët e komunitetit serb u shkarkuan dhe njëri u dënuan me 2 vjet heqëlirie për mohim të krimeve të luftës. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nxiti një val zemërimi në Kosovë me deklarimin e tij se masakra e Reçakut, ku 20 vjet më parë forcat serbe vranë 45 civil shqiptar, ishte fabrikuar për të arsyetuar fushatën e bombardimeve të NATO-s në vitin 1999. Madje ky qëndrim i presidentit serb u përmend edhe si një nga arsyet pse Kosova refuzoi të marrë pjesë në takimin e 21 dhjetorit në Tiranë të udhëzve të vendeve të Ballkanit Perëndimor për krimin në një Shengeni ballkanik, një nismë përbashkëtet e Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut.
Mos pjesëmarrja nxiti përplasjet pazakonshme në distancë ndërmjet udhëzve të Kosovës dhe kryeministit shqiptar. Edi Rama,